Islami në përmjet haditheve, libri i gjasht, dashurije e sahabëve për pejkamberin pa që e qofë në bita. Manifestimet E nësi ben më ligu trasmeton se i dërguari i Allahot pa që e qofë në bita, ka than, as për jush nuk do të ketë besuar, plotësisht, deri të më doj mua më shumë se prindrit e ti, fëmijet e ti, dhe të gjithë njerëzit. Transmetohet se Enes i bën Maliku ka thënë, sahabët nuk donin asë këndë më shumë se të dërguarin e Allahut, pa që e qofë në bita. Por kure shiknin e të nuk ngrieshin këmbë, nga që e dinin se kjo gjë nuk i pëlqendë. Tregon e bukurad e selemiu, ishim pran të dërguarit Allahut pa që e qofë në bita. A i kërkoj ujtë pastër për të marabdestë, dhe zhyti dorë në ujë. Pastaj mori abdest. Ne u përpoqëm të mblidhni mui në abdestit ti dhe pimë prej ti. I tërguar i Allahut pa që e qofë në bitë pyeti, që shtu u të bëni këtë? Ne ju përgjigjëm të shuria për Allahun dhe të, të tërguarin e ti. I tërguar i Allahut pa që e qofë në bitë të Nëse dëshironi që edhe Allahu dhe i dërguari i ti t'ju duon, atëhere kujdeson i tjuduan, një paramanetin, kur flisni thoni të vërtetën dhe kaloja një mirë me fqinjet. Aun i bën e bu Gjuhajfe për cil nga jati se a i ka thërnë. Shkova e pe i kamberi pa që a qoftë njëta, ndodhe një qadrë të kuqe për i likure. E pash Bilalin duke bartur ujë në abdestit të pejgamberit pa që e qof mbi të. Njerëzit garonin me shtyrë për të marrë prej atij uji. Kush e prekte ujin, fërkonte fytyrën me të. të, të. Kurse ai që nuk arrinte dot tek uji, përpiqej të, të merrte nga lagështia në duar të shokëve. Para marrveshjes së Hudejbijes, i dhujtarët kurajsh dërgonin delegacione te pejgamberi pa që e qof mbi të dhe këta të dërguar kur ktheheshin në Mekë, u atregonin e dhujtarve për takimet që kishin bërë. Edhe Urwe i bën Mesud e Thakafiu nga Taifi, i cili e pranoi fen Islame në vitin e nëntë pas emigrimit, pa të marr pjesë në një delegacion të tillë. A i do të binde dëshmor pas shlirimit të mekës gjatë rëthimit të taifit, duke thirur popullin e ti një islam. Pranda i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, E ka krasuar urwen me personin për të cilin flitet në suren jasin i, i cili pati të njëtin fat. Ky urwe, pasi u kthuje nga u dhe u sugjeroj i dhujtarve mekas që të bënin marveshje me Muhammedin pa që aqof në bitë, edhe urfehu mahnitjen e ti për dëshurin e sahabve për pe O popull, betohem për Allahun, se unë kam qenë të shumë mbretë kam bajtur me delegacionet e Cezari i Bizantit, Kisra i Persis dhe Nëgjashiu i Etiopis, betohën për Allahun se nuk kam parë të nderonin asë që mbretë si që nderonin sahabët Muhamedin. Aqsa kur Muhamedi i urdhron të sahabët për diqka, ata garonin me styre për ta përmbushur atë urdhër. Kura i merte abdest, të gjithë vraponin për të marrë atë që te pronte nga uji i abdestit. Kura i fliste, sahabët e ullin zërin dhe nga respekti që kishin për të, janë gullin syt dhe vështronin me vëmëndje fytyrën e ti. Tash Muhamedi ju të regoj rrugën e paches, pranojnë i atë. Edhe e busu fjani, cili që e përbalur me një pamjet të tilë, Nuk mundi të i fshihte ndjenjat e ti dhe të mos në djenë zili për balë dhe respektit që kishin besimtarët për pejkamberi e tyre. Në vitin e tret pas emigrimit, pas betejes së uhudit, disa fisa arabe i kërkuan pejkamberit pa që e qoftë në bitë që të dërgon të mësuës për të mësuar atyre islamin. Por ata përgatitën një kurth dhe traftisht vran tet nga dhjetë të dërguarit, kurse dy të tjerët i zunë në robë dhe u mekasve. mekësve. Sahabët e zunë në robë në këtë njëjarje që ndodhi në afërsi të pusit e regji, i cili i përkiste fisit u që banonët e në afërsi të mekës, ishin u bejb i bënadi dhe zejd i bën desine. Sa fuan i umeje i cili pas shumë vite është do të pranonët e fenisllame, e bleu zejdin për të hakmar për vrasjen e të ti, Umeje i bën halefit në bedër. Kështu që një dit i dhujtarët e nëzorën atë jashtë ashtë mekës për ta ekzekutuar. Atëhere e bu Sufjani i tha, Pasha zotin o zejt, a do doje që tani në vëndin tënd i ishte Muhamedi, tja prisnim kokën ati e ti tishe pran familjes tënde, por qëndrimi i zejtit kërshik të refjalve që i qartë. Betohem në Allahun se unë, edhe kur jam pran familje sime, nuk duhe që Muhammedit aty ku ndodhet t'ingullet qoftë edhe një gjëmbë. Atere e busufjani e pohojt dëshurin që muslimanat kishin por pejkamberin pa që e ja qoftë në bitë duke thanë. Nuk kam para skandë që ta duon, sa që duen Muhammedin shok të ti dashurie dhe ngrohtësie e sahabëve të ti për të, që ja kishin zili dhe armisht të ti, pa dyshim që nuk ishte një anshme. Edhe i dërguar i mëshirës pa që e qofë në bitë, i cili thoshte se është ma afer besimtarve se sa vetja e tyre, dhe i cili i mbështil të ata me krate dhe mshuriz dhe të mëshirës, ishte te i mase i dhanë pa sahabëve. Po ashtu, si reflektimi kësaj dashurie, edhe sahabët fisnik nuk nguronin të flijojnë vetën dhe pasurin e tyre për hirtë besimit. Shprejhja nëna dhe baba im të bëfshin kurban, e cila nuk u hiqe nga goja sahabë dhe kur bisedonin me pejkamberin, ishte të regu si qartit dashurisë, respektit dhe i besnikëris me styrë. Si pasë rastit, edhe gjaku i tyre e pati dëshmuar këtë, Si që të regon dhe rasti i sahabit të lartë përmendur nga Medina Zed Ibn Desines, dashuria e sahabve për pejgamberin ishte e lidhur drejt për drejt me besimin. I dërguari i Allahut, pa që e qofë mbi të, i cili vënë në duke se ka një lidhje mes besimit dhe dashurisë besimtarve mes tyre, thot, askush për jush nuk do të ketë besuar, plëtsisht deri sa të më doj mua më shumë se prindrit e ti, fëmijet e ti, të gjithë njerëzit. Prandaj një besimtari, nuk i ka hije që të preferoj vetën për balë pe i kamberit. Prandaj omerit të cilin një dit i dërguar i Allahut, pa që e qofë mjë të e kishtë e kapur për dore, i thot ati, o i dërguar i Allahut, pa dushim që ty të dua më shumë se gjith shka, përveç vetës timë. Për i kamveri pa që e qofë mbi të vrejti, betohëm në atë në dorën e cilit e shpirti im, se nuk bën deri sa të më duosh mua më shumë se vetën të andë. Atere o i thot, për zotin, që nga këj moment të dua më shumë edhe se vetën tim, të një i dërguar i dashur, i tha, të një po, Omer. Kjo të dhe dhe e ndjere o merit për të dërguarin e Allahut pa që a qofë bitë, e pati bërë të të trondite e te masë nga humbja e ti e papritur. O meri, i cili pas pranimit fes islam e pati jetuar thue se i pandar nga zotri u yn pe i kamberi pa që a bitë, vitet e kaluara pa të do të ishin të vështira për të dhe dëshira e ti e fundit para se të vdiste, do të ishte që të varose i pran të dërguarit Allahut, dhe shoku të ti të afert e bubekrit. Dëshuria për pejgamberin, pa që e qofë në bitë, si që ka lidhje me këtë botë, ka edhe një dimension që lidhet me botën e ardhshmë. Dëshuria dhe devoqëmërie e besimtarit në këtë botë për të dërguari në mëshirës, do tjetë edhe dobia e përgatitja e ti më madhe për në mëshimë. Zotri u yn, pejkamberi, pa që e qofën bitë, Një dit po i këshilon të njerëzit për disa gjera. Kur ti kushu qua dhe e pyeti, kur do të ndodhë kja meti? Në fytyrën e të dërguarit u shfaqen shenja zemrimi. Në atë moment sahabët i kërkuan ati personi që të ule nga që i kishte bërë pe i kamberit një pyetje që nuk i përqente ati, por e i ungrisë rishë dhe bërit i një njëtën pyetje. Kjo sjellje e edhe më shumë të dërguarin e Allahut paqja qofë mbi të. Edhe pse sahabët e paralajmëruan dhe arritën ta ulnin, ai përsëri u ngrit dhe për të tretën herë pyeti: Kur do të ndodh Kiameti? Pejgamberi paqja qofë mbi të i tha: Mirë për ty. Çfarë ke përgatitur për atë ditë? Atere a i uli kokën dhe tha, o i dërguar i Allahut, nuk kam shumë agjerim namaz dhe bëmirësi, por unë e dua Allahun dhe të dërguarin e ti. Atere i dërguar i Allahut e përgëzoj duke i thënë, ti do t'i jesh me ata që i do. Më pas, sahabët e pranishëm, për të mësuar nëse kësi harikë vlente edhe për ata apyetën. E nësi i ben maligu, i cili e përcjell të ngjarje, duke thënë se kurrë nuk i kishte parë as të gëzuar sahabët pasi i në bërë musliman, shtoi: Edhe unë e dua Allahun, të dërguarin e ti pa që të qof mbi të e Bubekrin dhe Omerin. Edhe pse nuk kam punuar sa ata, shpresoj se do të jem bashkë me ta në botën e amshuar. Omeri nuk ishte i vetmi sahab që nuk munde i ta përballon të ndarjen nga pekamberi pa që qoftë në bitë. Vdekje e ti e kishte prekur thellë dhe bilalin. Aqësa Medina filloj t'i vinte e ngushtë, sepse që nga vitet e parat islamit kishte prijetuar mundime dhe gzime të shumë të me të dërguarin e Allahut e po ashtu në Medin, kishte pasur nderin të jetë muezini i ti. Pas vdekje se të dërguarit Allahut pa që a qofë në bitë, gjdo gjë që në Medini kujton të pejkamberin, jashton të malin për të. Ta Medina për të ishte bërë një qytet ku nuk mund të jetohoj pa të dashurit. Pra ndaj deshit lërgohi nga Medina e të shkonte për të luftuar në Siri. Por prisi i muslimanve e bubekri, Nuk i jep të leje Bilalit të shpërngulej dhe dëshiron dhe që a i të vazhdojnë dhe si muezin në gjami në pejkamberit, pa që a qoftë mbi të. Bilalit i tha, nëse dikur më ke blerë për vete, më mbaj pranteje. Por nëse më ke blerë për hirtë Allahut dhe më ke falur lirin, pasha Allahun më lejo të shkoj. Me gjithë të e bubekri sërish nuk u bindë.